Gatë biseda tona para intervistës, ishte diçka shumë fantastike. Ne jemi, jemi gjithon aty, i kemi shpita afër, në më thënë, dhe nuk e di para 3 muaj, isha 4 muaj, që televizion shqiptar për jepte serialin, për e ritransmetante, që luam që u takuam, u ndeshëm të dy, ke një furë buke, okay. Për të ble bu, në drek. Unë zagonisht i trans maestro. Maestro. Kur në takoj me të, apo kur ndeshëm me të, i them, maestro, edhe me përgëdeli, edhe me humor, po edhe me prej vërtetit, se i vërtet është maestro. Edhe maestro që kemi dhe shie, a i që marrë një dhe të blejmë bukë, okej, okay. Që ishim mu shumë afer me atë bukës. Edhe mu këthy mu tha, o, tre biçke, tha, po, ka fillu me e dhonë. Prap, tha, atë filmin, tha, kjo rëtësheja, të vësheja. Po, i dhe shumë kam një gjujt, dhe shumë kanë nga shmunë këshu në rrugë, më kanë hedhë dhe lafe në rrugë njerësit, dhe shumë, dhe a i është tregusi që ajo jebet. E, tha, e imaginati dhe sigur të kishim bomë Turqinë e këtë. Kishim pas... E pak të thë, do kishim pas ka i jakt, e ne ka i vilë me pishinë. Më sa më rojë të mua betin, ma jepi bukë 20. Të preme.